Mirë ditë të gjithëve, mirë se keni ardhur. Do të ketë një deklaratë të presidentit për shtyp, ku do të jeni me provat e reja të gurshit të shtetit, dhe mandej vazhdojmë me pyetje përgjigje. Faleminderit. Fjala për zotin president. Ju kërkoj falje për vonesën. Kisha i takim me ambasadoren e Kanadas, shumë interesuar për demokracinë në Shqipëri dhe filloj me demokracinë. Dhe jam shumë i lumtur që një përfaqësuese e një vendi demokratik në hapësirën euroatlantike e fillon bisedën me demokracinë. Mi po koha vajti pak me gjatë se duke folur pak për rule of law, edhe kjo historia e një gjykatës sonë kushtetuese, edhe zonja më fjalë nuk për arrinte të kuptonte dot gjë, dhe unë i thash të lutem ti iki të takoj gazetarët, se këtu ka kolegë këtu diplomatë që kanë vite të tëra dhe s'duan të kuptojnë, kështu që do të sqaroj më vonë edhe më plotësisht me dokumenta tjera, se Kanada ne kemi partner shumë të rëndësishëm edhe do të mbështesi shoqërinë civile dhe mediat, që është një lajm i mirë edhe për ju. Vazhdojmë me prova të reja të përpjekjes së gjysmës parlamentit për të hedhur hapin final të kurorëzimit të grushtit të shtetit. Ju e dini që gjoja është marrë iniciativë nga disa deputetë pavarur etj., por dokumentat që ne do t'ju japim juve tregojnë qartë që kjo iniciativë për kapjen e gjykatës së tutje është zbatim të programit politik të Këshillit të Ministrave. Pra e kanë marrë nga Don Doni, direkt e kështu aty, dhe vetëm kanë ndryshuar emrin Kuvendi i Shqipërisë me të qeverisë. Një provë tjetër që është kryeministri, datori, frymëzuesi dhe ekzekutori i këtij puçi shteti dhe ai do të jetë përgjegjësi i parë dhe i drejtpërdrejt para popullit shqiptar dhe para drejtësisë së re që do të vi pas triumfit kundër grushit të shtetit. Dhe do të vi pa tjetër. Kështu që kjo ishte para, do të japim pak më vonë. Së dyti, gjysmë parlamenti, në relacionet ti, që si gjithmonë shquhet për gënjeshtra dhe mashtrime, thotë se kjo nismë, pra për të bërë ceremonitë e betimit në për kafene e Buzlanës, ka marrë dhe aprovimin e Këshillit Lartë Gjyqësor, Këshillit Lartë Prokurorisë, Këshillit të Emrimeve në Drejtësi, Shkollës së Magjistraturës, Shoqatës Gjyqtare, Fakultetit të Drejtësisë, Komitetit Shqiptar të Helsinkit, Fondacionit Soros, i cili nuk besoj se ja ka dhënë këtë gjë, por akoma s'e kam përgjigjen, Respublika, Instituti Studime Politike dhe Ministrisë së Drejtësisë, e cila padyshim që ja ka dërguar të shkruar për ekligjin. Tani, gjitha këto të cilat ne u bëm të ditur edhe herën e kaluar, përgënjeshtrohen hap pas hapi, në radhë parë nga vetë Dvorani, që në kërkesën tonë për mendimin që ka dhënë Komisioni i Mirë Drejtësi, është thënë që s'ka marrë fare një kërkesë të tillë. Pra nuk ka dhënë asnjë mendim të tinë, as personal, dhe aq më tepër në emër të KD-s kur s'është mbledhur për këtë çështje, në mbështetje të këtij grushti shteti. Dhe unë këtu nuk kam gjë tjetër vese ta duar trokasë, unë kur njëri vepron përputhje me ligjin, me transparencën, apo jo, nuk mbetet gjë tjetër vetëm ta duar trokasë. Këtu kemi një përgënjeshtrim tjetër të gënjeshtrave të gjysmë parlamentit të dele deputetve, që dhunojnë dhe përdhunojnë kushtetut në popullit shqiptar, dhe që kujtojnë se popullit shqiptar është në WhatsApp-et e tyre, ku thot që shkolle magistraturës nuk ka dhënë opinion për këtë ligj fare. Falenderoj dhe zotin Sadushi për bashkëpunimin e tij dhe transparencën e tij. Tani, tu kemi, se thonë që kanë marrë mendimin e Komiteti Shqiptar të Helsinkit. Tani vim të Komiteti Shqiptar të Helsinkit të do të ajapim të plot. Nuk po ju marrë shumë kohë, po po lexoj një dy paragrafë. Nga përgjigja që Komiteti Shqiptar i Helsinkit i ka dhënë gjysmë parlamentit të dele deputetve.
Gjithashtu thot, Komiteti Shqiptar i Helsinkit, duke patur në konsiderat fakti, se të dyja këto nisma, prekin dy ligje të rëndësishme që janë hartuar, ndryshuar në kuadër të reformës në sistemin e drejtësisë, Komiteti Shqiptar i Helsinkit do të sugjeronte që këto projekt ligje të nënshtrohej një konsultim ligjor të gjithanshëm me institucione si Presidenti i Republikës Shqipërisë, Këshilli i Lartë Gjyqësor, Këshilli i Lartë i Prokurorisë, Inspektori i Lartë i Drejtësisë, me shoqatat e gjyqtarëve, ekspertës së drejtës kushtetuese e tjerë. Vazhdojmë. Lidhur me këtë propozim, para për betimin të lana, Komiteti Shqiptar i Helsinkit vlerëson se ceremonia e betimit që zhvillohet pranë presidentit nuk mund të realizohet në formë të shkruar, pasi betimin vetvete si një akt i lartë solemniteti që parashikohet në kushtetut, që kërkon prezencën fizike të personit që betohet se do të respektoj kushtetutën dhe legjislacionin në fuqi për para presidentit të Republikës, gjithashtu, si kurse dihet, atributet që kushtetuta i ka caktuar një organi nuk mund të jepen një organi tjetër me ligjë. Sepse ligjë është në zbatim të kushtetutës, nuk është në përdhunim të kushtetutës si shbën gjysmë parlamentit dhe deputetve. Ndaj, thot Komisioni Shqiptarit Helsingit të dele deputetve, gjysmë parlamentit thashun, nuk e kanë thënë ata. Ndaj, thot Komisioni Shqiptarit Helsingit, akti betimit duhet të bëhet vetëm para këti institucioni, pra para presidentit, sepse këshu ka vendosë kushtetuta edhe populli shqiptar me referendum. Forma shkresore që parashikohet me ndryshimet e propozuara, pra me ligjin antikushtetus, këte e shtojun, në vlerësimin ton, pra të Komitetit Shqiptar të Helsingit, përveç se nuk është tipike për aktet ceremoniale, të betimit të realizuara me funksionarët e nivelit të lartë në këto 2-3 dekadat e fundit, shmang një kompetencë ekskluzive që kushtetuta ja ka akorduar presidentit të Republikës së Shqipërisë, thot Komiteti Shqiptar i Helsinkit. Vazhdojmë prap me Komitetin Shqiptar të Helsinkit. Pra akti i betimit para institucionit të parashikuar në kushtetut, me një rëndësi të veçantë dhe kushtetuta e konsideron këtë akt si një kusht për fillimin e detyrës. Në këtë kontekst, akti i betimit nuk mund të jetë krejtësisht formal. Gjithashtu duhet kemi konsiderat që Presidenti i Republikës mund të refuzoj të organizoj ceremoninë e betimit, sepse ai konsideron zgjedhjen ose emrimin e tij jo në përputhje me kushtetutën ose për shkaqe të tjera. Pra është edhe akt verifikimi, të cilat dhe këto konflikte, kur krijohen, mund të zgjidhen në rrugë të tjera, si për shembull duke vendosur në lëvizje gjykatën kushtetuese. Vetë gjykata kushtetuese, në vendimet e saj, thot Komiteti Shqiptar i Helsinkit, ka theksuar rolin e rëndësishëm të Presidentit të Republikës Shqipërisë, si atë të arbitrit, të moderatorit të pushteteve e të regulatorit, si një figurë neutrale me një rol të rëndësishëm në zgjidhjen e krizave, në balancimin e pushteteve, si dhe në kryerjen e funksioneve të tyre respektive, pra dhe të anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Këtu ka dhe shumë argumente të tjera, ne zgjodhëm se këtë dokument e morëm pak më parë, disa më pjesët më kyçe, do t'u japim të gjithë medjave, që tregon qartë se gjysmë parlamenti dele deputetëve vetëm gënjen dhe mashtron dhe kërkon të implikoj institucione të cilat të kanë qënë kundër ose s'kanë dhënë fare mendim, po kjo është një gjithë tashme e zakonshme, dhe në mbetet që ditemi vetëm kur ka në i rast që parlamenti respekton kushtetutën, apo respekton ligjin, apo thot vërtetën. Tani jam këtu para jush në kuadër të transparencës për çmontimin e grushtit dhe për kërkuan ndihmën e gjithë popullit të shqiptar që ta shpartallojmë së bashku këtë maskaradë që ka dhunuar kushtetutën e Shqipërisë dhe sovranitetin e popullit të shqiptar në emër disa oligarkëve, në emër të disa bandave kombëtare dhe ndërkombëtare të krimit organizuar që duan Shqipërinë lavatrice për punët e tyre
dhe qendër operacionale të trafiqeve të tyre, por edhe të një pjesë të mafias ndërkombëtare që mbështet hapur aktivitetin e tyre në ndëllim plot të sovranitetit të Republikës së Shqipërisë. Tani, kemi një problem madh. Nuk po gjejmë dot aktin me të cilin është kërkuar dhe është realizuar botimi në fletoren zyrtare i gjoja shpalljes në emër të KD-s të zonjës Arta Vorpsi si antare e gjykatës kushtetuese. Akt mbi të cilin Kuvendi i Shqipërisë e konsideroi të zgjedhur zonjën në fjalë dhe përjashtoi nga kandidatura të e veta dhe vazhdoi punët e tij të mbrapshta. Prandaj, dhe ky është i shqetësim sepse Parlamenti i Shqipërisë ka ndërmarrë iniciativë mjaft serioze, ka thirrur Komisionin e Venecias, edhe asat se kishin gjetur edhe ne ende nuk e kemi zyrtarisht, kuptohet, në dorë, po na duhet ta kemi zyrtarisht kopjen, sepse ne duhet të jemi shumë serioze Komisionin e Venecias për çdo dokument dhe material që ne u paraqesim atyre. Prandaj, Presidenti i Republikës i ka kërkuar për para 28 orve, ka skaduar kjo afat, qendrës botimeve zyrtare dhe i është drejtuar në këtë mënyrë. Në fletoren zyrtare, numër 151, datë 9 nëntor 2019, rezulton të jetë botuar vendimi numër 132, datë 21 shtator 2019 i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Pra, është ky vendim i botuar në të njëjtën ditë, në të njëjtin vend, me tre vendimet e tjera për katër vakancat që u ribotua këtu. Në vim të komunikimit dhe të bashkëpunimit të vazhduar me ekspertët e Komisionit Venecias, të cilët do të hartojnë një opinion mbi procesin e zgjedhjes e emërimit të antarëve të gjykatës kushtetuese, Presidenti i Republikës në mbështetje të nenit 92, shkronja H të kushtetutës, kërkon më njëherë dhe më vonë se 48 orë dërgimin e të dhënave dhe informacionit mbi mënyrën e administrimit të kërkesës zyrtare për botim të vendimit numër 132, datë 21 shtator 2019, të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, shoqëruar me praktikën e plot dokumentare të kërkesës dhe të botimit të këtij akti. Duhet mbani në konsiderat se në mospërgjigje ndaj Presidentit të Republikës, personat përgjegjës do të mbajnë përgjegjësi para ligjit, sepse kushtetuta ka një nënt veçantë ku detyron çdo institucion republikë në Shqipëri që për informacion që kërkon presidenti duhet t'i përgjigjet sa më shpejt presidentit të Republikës. Dhe kjo është çështja më e pret, më e rëndësishme që ka Republika e Shqipërisë, sepse kemi 3 vjet pa gjykatë kushtetuese, sepse kemi thirr Komisionin e Venecias që të analizoj atë nenin kushtetut që ka shkryt vet Komisioni i Venecias, aq qartë edhe aq pastër, dhe na duhet edhe ky akt që Komisioni i Venecias zyrtar, po flasim për një akt zyrtar, që Komisioni i Venecias të jetë edhe më i ndriçuar se sa është besoj mas takimit me gjithë antarët e KD-s së vjetur lidhë me këtë çështje. Kemi ndonjë pyetje? Se me që pritët se s'kishan mund të... Po. Zotë President, ju përsëritët disa herë gjysëm parlamenti, por ju keni nisur një betejë për të mbrojtur kushtetutën. Pse e lejoni të qëndrojë ky gjysëm parlament dhe s'merrni aktin e shpërndarjes tin, nëse konsideroni si gjysëm parlament? A është një formë presioni kjo që ju i bëni gjithmonë që ka një përplasje me mazhorancën, që nxirrni këtë tezën e shpërndarjes së parlamentit? Dhe pyetja e dytë lidhet me këtë akt. Ju shpeshherë keni thënë që janë disa zyrtarë të tjerë të lartë përveç kreut të KED, që është pjesë e këtij grushti shteti. Ka emra konkret, edhe pse nuk e keni zyrtarisht një përgjigje, keni ju emra konkret, kush janë ta zyrtarët që kanë bërë botimin fletorës zyrtare pa një akt të tillë? Faleminderit. Patjetër, në atë parë pjesëmarrës në gjithë grushteti është vetë qeveria. Dhe është vetë mazhoranca dhe ai që unë e quaj gjysmë parlamenti për arsyet të cilat ju i dini se çfarë përfaqëson sot dhe që është qarta si një parlament jo kushtetues. Së dyti, pa dyshim që këtu ka dhe persona tjerë, të cilë do evidentohen dhe do ketë pa ditë të reja në ditët që vinë, çdo ditë do të ketë lajme për grushtin e shtetit. Se në njëherë ne, kur japim shumë lajme juve, pas e harroni dhe pas e detyrojmë, na bëni pyetje
edhe i rikthehemi edhe një herë atyre që kemi thënë përpara, kështu që do ta marrim me qetësi çmontimin e plot të grushtit të shtetit. Cila do të jenë veprimet e presidentit? Gjithmonë në mbrojtje të kushtetutës. Dhe të jeni sigur se nëse kjo godinë për mbi gjitha ky institucion është sot një kështjell e vetme për fat të keq, por e pamposhtur dhe e paepur e mbrojtjes kushtetutës dhe demokracisë, nga data 2 mars, kur do firmoset dekreti i parë kundër grushtit të shtetit dhe në shpartallim të plot të grushtit të shtetit, pikërisht përpara popullit shqiptar në bulevardin Dëshmorët e Kombit, ku do të lidhim një beslidhje për shpartaluar një herë mirë regjimin oligarkëve, të mafiozëve dhe të mafias ndërkombëtare, që ka dhunuar suverenitetin kombëtar me qëllim shpopullimin e këtij vendi dhe zhndrimin e tij në një qendër të pastrimit të parave, në një bazë operacionale të krimit organizuar, kombëtar dhe ndërkombëtar, dhe ikosisht edhe të shumë problemeve të tjera në rajonin e Ballkanit, që nuk i meritoni vetëm Shqipëria, po asë gjithë shqiptarët në rajon. Kështu që ne, në 2 mars, ju presim të gjithë, pasdite, në bulevardin Dëshmorët e Kombit, dhe japim fjallën, se shumë shpejt, fal popullit shqiptar, nuk do të ketë vetëm një institucion që është presidenti i Republikës, që është në shërbim dhe mbrojtje të kushtetutës, të interesit kombëtar dhe të interesit publik, dhe llogaridhënës përpara popullit shqiptar, po të gjitha institucionet që janë në bulevardin Dëshmorët e Kombit, edhe kudo pastaj, do t'i kthehen popullit shqiptar. Ata që kërkojnë popullin e presidentit në WhatsApp, të porosisin po ture të gjëra. Faleminderit.